vite me radh të rënuar nga dhimbja, prej mungesës të afërmëve të tyre, të dënuar në kohën e diktaturës, të pushkatuar, të vrarë barbarisht dhe sot pa një varr. Tepelen, ky emri jot shumë nga seren. I mitur t'jes, kur tek t'u isha, dhe lash këtu gjithë shka unë kishë. Nën e bab këtu i lash, dhe kur një jetë me sy nuk i pas. Kjo është Tepelena për më djelë. Ja, këtë të gishti, është një qame. Në të ko, që isha fëmi, kur prënon të djeli, ne nuk shifshim asë, pëse s'kishim vitamina, s'kishim fuqi, as me marë fërë. Një të një këtë qoshën këto, duke u këthyë për me dasht në hinë ka, pa në një mneshën këtë qoshën këto. Pra ishte edhe më rrjedhi gjaku faktikisht. Ata rikthehen për sëri aty ku kujtesa thërret dhe gërmon plagët më të thellat jetëve të tyre. Kërkojnë eshtrat e familjarve, kërkojnë në përfije kujtimesh fëminore të pangopur me ëndra. Fëmija s'di gjë edhe për këtë që theti, për këto varre t'im kujtojt, shpesher t'i transferonin edhe i fusin thell nga 30-20-30 cm. I shifnim si lodre t'i, vetëm shikonim kockat aty, gjusma kocka, se dekompozoheshin e të djunë edhe i qonim pranë lumit. Ja, unë një ditë këtë rasisht para një dy mujsh pash në televizor hetusin tim. Kush? Zamir Stefani. E tha flet nga prokuroria e përgjithshme, Zamir Stefani, po duket ishte në mbarim emisioni edhe ti e shikon që i dekorohen a i Abdiu që i kanë bërë krime, njerë që i kanë bërë krime, janë pushtetit, janë bërë me plane gjithka kështu, të kjo klasë është denigruar në mënyrë të pa precedent. Duken sikur vërtet kanë shumë jetë. Këtu jemi të bashkuar si atëherë, me kokën lartë dhe me vlerat më dha. Kur mos të harojmë se ne ishim ajka e Shqipërisë, se ne ishim dhe jemi depi i demokracisë. Në ditën ndërkombëtare të personave të zhdukur, Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, në bashkëpunim me përfaqësi diplomatike në vend, Institutet e Integrimit të Përndjekurve Politik dhe Pushtetit Vendor të Bashkisë së Tepelenës, vulgurin e parë në themelin e kujtesës së dekomunistizimit. Eksperienca polake, nga përvoja polake të 25 vjetëve të fundit, unë mund të them që përpjekjet për të ruajtur kujtesën historike nga periudha e komunizmit është diçka me të vërtet shumë e rëndësishme. Pa një kujtes, pa ruajtjen e kujtesës historike, nuk ka një zhvillim të vërtet demokratik të një vendi, të një shoqërie. Duhet të kujtojmë të gjithë ata që kanë vuajtur këtu në këtë vend me thamë të keqë. Gjithashtu duhet të kujtojmë rreth 6.000 vetë të varosur në varë pa emër gjatë Shqipërisë, gjatë historisë së të mërshme të komunizmit. Nga ish kam burgu komunisti Tepelenës, ku për pak vite umbër njetën nga uria mbi 300 fëmi, qindra jetë nënësh, burrash, të cilët sot nuk e ka një varë, erdhen mesajet e shumëta për kujtes, reintegrim dhe dëmë shpërblim. Dhe sa kohë do të zgjasim ne duke pritur radhët e kësteve, unë nuk kam arrasë një këste dhe jam në proces gjyqësor. Drejtësia për ne nuk e ka fare idenë se kush jemi ne. Kam 5 vjetë, nuk kam arrasë asë një këste. Ne jemi shumë koshjenë si ministri që akoma çështja e dëmë shpërblimit financiar të kësaj kategorie është e pas zgjidhur, ndonëse gjykata kushtetuse ka dhënë një vendim. Vi këtu me lajmin e mirë për t'ju thënë që neve po e shqyrtojmë rastin dhe me rishikimin e ligjit të dëmë shpërblimit, kategoria e parë që do të sqarohet, do të jetë pikërisht kategoria e personave që kanë qenë të internuar në kampe me tela me gjëmba. Zëvendës Ministri e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, Genta Sula, ndërsa ka marrë pjesë në ceremoninë e vendosjes së pllakës përkujtimore për personat e zhdukur në një nga kampet më famkeq të Shqipërisë, kamp burgut të Tepelenës, tha se Ministria e Mirëqenies Sociale ka lëvizur shumë gur për shtresën e të përndjekurve nga diktatura komuniste. Në fjalimet që u bën përpara ceremonisë zyrtare, u premtua se do të hartohet një database në kuptimin shkencor që kërkon standardi, ku kërkimi i të zhdukurve e të pagjetorve bëhet në bazë të ADN-s, i cili do të realizohet nga Komiteti Ndërkombëtar i Personave të Zhdukur. Në këtë kamp rezultojnë rreth 500 persona që duke filluar nga foshnjët e sapo lindura deri te preshtë
80 veçar, cilat rezultojnë me varre të humbura, pra janë të pari kuperuar këto eshtra nga familjarët. Shumë për tyre mendojt si kamar lumi, por ajë që ne dimë se që nga foshnje deri te pleqt janë rivarosur disa herë në varre masive dhe naturisht është një proces që ne si institut së bashku me ministrin jemi në fazat e para të koordinimit në një bashkëpunim me një institucion prestigjios të huaj si organizata ndërkombëtare për gjetjen të zhdukurve. Kujtimet e pashlyeshme të dhunës dhe përsekutimit shihen qartë në fytyrat e këtyre burrave e grave që lindën dhe u rritën në kampet me xhelat dhe gjakpirës, fytyra të mbushura me dhimbje, njerëz me shumë jetë.